Po ku jem mor ku jem o kajdo ku jem lash Italin lash gjithçka kam 2 ditë kam lënë çdo punë çdo gjë vetëm mezi po të kap mezi po të gjej si mezi po të pristim mor flight mezi po të pristim tani mirë se na erdhe po ça kur do ikësh ça ha ça halli kisha më thuaj hall çalli kamere ne kemi fest ti ke marr rrogën par dia do dalim do vëm qef Ça, ça feste thuaj më valla. Un pardje e mora rrogën. Fak po ja të shoh sa lek më ka mbetur tani. Mos ja fut kot. Un thash po dalim me këtë, po na jep ne birrë ne këtë mordë ne lek borx. Ora valla, ti çka më piramidë se mu. Jetojmë në Shqipëri mor bure. Vjen rroga sot të rinj një ditë e gjysë maksimumi, pastaj se nga ikën nuk merret vesh. Edhe pastaj dalim ke Un pardje e mora rogën, sot kam gel pa lek në gjep Dhe unë që kisha shpresa të kërë Zdi kujti kërkoj as borç, kush të jep sot, kush të jep U bëm dy Në rajpësh një lek borç Nuk e di se ku më ikin, nuk e di kush më ka malku E kam mirë mamaja ime Pun më thot se jam gjep shpun A, për atë puna Këtu Shqipri puno sa duash Muj për muj dhe la fajash Normale, bu, ropatesh U bëm muj që si kam paru Në 100.000 lek të bëram bash U bëm muj, thot, ju n'kam vitin që si shofashu Nuk e di kujti kam gjarë Gjepi më ngel gjithë më mbosh Tre dit futja mish dhe pesh Treja buk me kos dhe grosh Tu Shqipri shqyqyr që janë groshët Ha groshë edhe Po pëse më Futja pa lek pastaj E të ngërlik në mbani ne Pa i të ngërlik në mbani më Po në fund pasaj nuk kemi faj Nuk kam faj që s'jam martuar Nuk kam faj që jam beqar Sot fos pat e lek në gjep As një vajzjo nuk ta var Unë pardje e mora rogën Se nga i kuzdi as vet Sot kam lek vetëm për kafe Ku të gjej të ble paket Në dy vetë që janë në punë Të dy me borgje e shtyn muin As njeri s'ja del do t'vet S'ja del do t'vet Në dy vetë që janë në punë, vetëm qajnë dhe janë kohen, se asë njëri nuk ka letë. Në dy vetë që janë në punë, të dy me borgje e shtynë muin, asë njëri s'ja del do t'vetë. Në dy vetë që janë në punë, vetëm qajnë dhe janë kohen, se asë njëri nuk ka letë. Tani bëjmë ola Tani Ku da ikim të marim borgës të dyne Të shofi mirë kush më ka ngell ke listë Si për njërë listën Kush e ka marrë rogën tani afer Berti dje Berti? Dje e ka marrë kënë? Dje e ka marrë Po ti vim të zëmë derën me vrapë Po vla se këti dy ori shko në roga Se lumbi gjozë Vrapë Kapim i Berti